A che ne pritor nda sta mashum nga squadra croate. Magari no, forse no. It's very difficult when you analyze the game. Është shumë e vështirë kur analizoni ndeshjen, kur e shihni vetëm rezultatin. Për shembull, nëse Gjasula nuk do shënonte, do ishim shumë të pikluar dhe në Kroaci njerëzit do kishin thënë ndeshje mrekullueshme. Dy gole në 5 minuta, wow, e mrekullueshme. Ne, tani flasim për pikë teknike kur analizoni ndeshjen. Nuk ka lidhje rezultati, duhet që të shikoni, të vlerësoni ndeshjen, për shembull Spanja dhe Kroacia. Kroacia nuk ka luajtur keq, por Spanja në 2 minuta apo 2-3 minuta ka shënuar 2 gola. Dhe natyrisht ky nivel i lojtarëve është shumë i vështirë. Pasi ju shënoni 3 herë gol pas goli për ta kthyer golin në favor tuaj. Dhe natyrisht në Spanjën, kur flasim për ndeshin, do flasim për ndeshin, jo për rezultatin. Këtë pas dite, duhet ju them që ne kemi tentuar që të mbrohemi mirë dhe kemi tentuar të bëjmë dhe bëni një mbrojtje të mirë, është të vështirë pra anën tjetër që të krijojë ndonjë situatë të tillë. Besoj që ka qenë skuadra jonë, ne kemi bërë lojë të mirë, duke mbrojtur shumë mirë, jemi mbrojtur mirë kundër ndeshjes së vështirë, lojtarëve të paimagjinueshëm. Përpos asaj pjesë për 15 minuta është në pjesën e dytë ka qenë vështirë, është vështirë të analizohesh çdo gjë kur flasim për Kroacinë. Kroacia ka të respektin tim.